16-vjeçari Flavio Osmani humbi jetën tragjikisht në një aksident rrugor. Banorët e Suksit thonë se shkak për këtë ngjarje fatale është bërë mungesa e infrastrukturës rrugore. Për këtë arsye ata kërkojnë të rregullohet kjo rrugë që të mos marrë më jetë njerëzish. Banorët shpjegojnë se drejtuesit e automjeteve, duke u përpjekur të shpëtojnë nga grupe e hapur në mes të rrugës, janë përplasur me njëri tjetrin dhe më pas mjeti që drejton të 16 vjeçari ka devijuar dhe është përplasur me shtyllën. Maqinari ishim bot sop sopas, su afrova hizmo, vdish çuni, çe as ezi është mu. Maqina ka është mu ato. Pshtyja, i rosh, i pshtyj. Shon ti aty. Kjet mer, ai baba ka josh mong grepsa te, ka hik çuni. Se to grepa di ben ato variet. Top top, ma kesh mos ke ku me shu. Na ka hik çuni në përthej, ti gjino. Kemi bë kërkes 70 vjet nat. Zero atë rrugat ven ndryshime. Asë një sen sa bë. Kur ka nëjë fushati, mushën, kur s'ka. Kjo rrugë, si që shihni, është me të vërtet fatkesi për këtë komunitet që është më këtë vend, sepse është shumë ngushtë, themi të vërtetën. Tu hasim shumë probleme. Shumë aksidente bëhen për shkak të kësaj rrugë. Mos flasim pas e ndryqimi që nuk është shmangur gropa e vogël që ka qenë për mos më rënë grop. Makinat dhe janë përplas dy makinat në moment. Ka devijuar makina dhe ka përfunduar në shtyllë. Kjo rrugë është fatkesi për neve, të flasim të vërtetën. Në ka diçka për të vënë dorë, duhet bëhet diçka urgjente. Kjo është fatkesi. Të thoshim që humbi jetën dikush për një grop të vogël është tmerr. 16 vjeçari i cili humbi jetën në aksidentin që ndodhi të shtunën në mbrëmje, është djali i kreut të njësisë administrative Suks, Rapo Osmani. Viktima kishte marrë makinën e babait dhe po udhtonte bashkë me tre miqtë e tij, të cilët mbeten të plagosur. Aksidenti ndodhi në vendin e quajtur Fusha e Patateve, në aksin rrugor që lidh Suksin me Gjirin e Lagzit.